Euronews Albania ka zbardhur draftin e grupit të punës që ka hartuar ligjin organik për presidentin. Në draft parashikohet se presidenti nuk mund të vonoj apo të pengoj emërimin e ministrit të propozuar më shumë se 7 ditë, në të kundërt ministri emërohet nga kuvendi. Po ashtu, një ditë përplasje mes presidencës dhe kuvendit ka qenë për datën e zgjedhjeve. Sipas draftit parashikohet që në rast se presidenti nuk nxjerr dekretin për caktimin e datës së zgjedhjeve në afat, atëherë data e zgjedhjeve caktohet nga kuvendi. Pas përfundimit të draftit, antari i grupit të punës dhe njëkohësisht deputeti i Partisë Socialiste Adnor Shameti deklaroi se drafti zgjedh ngërçet e krijuara mes institucioneve, ndërsa shton se nuk heq kompetencat e kreut të shtetit. Ky ligj organik ka analizuar dhe elaboruar në detaje të gjithë procedurën që institucioni presidentit Republikës dhe duhet të ndjeki në ushtrimin e kompetencave të veta kushtetuese, dhe jam i sigur që me këtë ligj marrim fund njëherë për gjithmonë të gjitha ngërçet artificiale apo problematikat artificiale të lindura në vitet e shkuara dhe të mos përsëriten më në të ardhmen. Kuptohet, duke pasur parasysh dhe duke respektuar në frym dhe në gërm kushtetut në Republikës Shqipërisë, dhe asesi nuk mund ketë asnjë implikim kushtetues për mes hartimit të këtij ligji. Nuk bëhet fjalë për kufizime të kompetencave të presidentit të Republikës, është elaborimi në detaje i të gjitha të drejtave kushtetuese të presidentit.